Filmin qeret, dhe që dhegzimi unazis bujësore t'ju gujë kemi qenë që të duan punimet. Këtë nëzirëm shatin ka djej dhe pas ka nga shatin ka djej dalim në autostradën tjetër që bidh duqen me fjerën. I gjithë është projekti bashkisë dhe i fondi shqiptarë të zhvillimit, ku është bërë gjithë shka. Në kondi që shikoni është bërë re, duke të duke nga këto kubat e ujqilësit, kanalizimet, që janë poshtë, dhe ndryqimi, trotuaret dhe unifikimi i gjithë avlive. Të shikoj që gjithë shati është histori në unifikimin e avlive. Në dhe është një model që fondi shqiptarë zhvillimit për aplikon edhe këtu është një nga fshatat e parë që e ka përfituar këtë dhe modeli. Në të ndryshon gjithë gjën në fshatë, praktikisht. Por në kranë tjetër gjithë të dhe me unazën ku ne do të vizim tani, që të nëzirë si për në një ishtë, që është unaza jugore në ata jugore e lushnes, mirë gjithë ekonomitë bujësore nga fillimi deri në fund. Pra nga aty ke superstrada Lushnje Berat deri sipër në Jisht edhe në Bullë. Nëse marrim gjithë inventarin e rrugëve rurale në Lushnje dhe në Divjak. Si volum inventari. Sa kam mbetur nga rrugët rurale kritike që kanë bërë. Nga rrugët që lidhin fshatrat, ne sot në Lushnje, në përjashtim të zonës sipër të kodit. Janë planifikuar 25. Po në të gjithë fushën e Lushnjës, ne nuk kemi më asnjë fshat të palidhur me rrugë. Në rrugë me asfalt qas. Po. Gjithë pjesën e fushës, nga Shkumbini deri në Tema. Atë. Ndërkohë që zona e kodrës ka edhe disa fshatra që duhen lidhur me rrugë me asfalt. Sot që flasim janë në çapu. Po natyrisht që duhen bërë edhe ato të kodrës sepse ka ekonomi bujqësore shumë të zhvilluar edhe sipër në kodër, që prodhojnë fort, prodhojnë me sera, prodhojnë edhe në fushë të hapur, kanë pemë shumë, jashtë masa dhe natyrisht që edhe ato duhen mbulohen me investime si punojnë sa. Më thënë me rrugë me asfalt. Në pamje bilancit të punëve me infrastrukturën e fshatit për ekonominë rurale për flasë. Besoj që krahasuar me 7 vjetën pare, s'ka asë një krahasim. Investimet që janë bërë këtë 7 vjetëve, një vetëm në rrugë, po edhe në dëqësi, asë mund të krahasohen, se në vjetën e qikëzor krahasohemi, se krahasimi e shumë i rrët, por zona e Kodrës ka nevoj për disa rrugë, të një filta që lidin. Jo, një flasë për gjithë pjesën fushës. Jo, e gjithë si rrët. Si rrët. Si rrët, ne kemi planifikur 1.9 dhe është mbyllur komplet zona e fushës. Ndërko kemi planifikur edhe 24 rrugë në zonën kodrinore komplet, duke fillu nga Dushku deri në Pjeshegan, në zonën tjetër anë. Por unaza që lidhë Pjeshegan, Krytje, Bugullim, është e mbyllur zërë. Vetëm një pjesë e ka bia i këtu. Në nivel qeverinë, ministër, është mirë, kjo rruga që lidhë ka bia në Shavrën, rruga që lidhë Saldega, Tamasaj, lidhë Bashkim të qimë, dhe ashtu dhe i rrugë që lidhë bashkim Belsh me Pizgjokaj, 2.2 km që kemë rënë një marveshë në këtaj në bashkisë Belsit, të sjerë një projekt të përbashkët dhe bënd lidhëm totalisht të rrepit, të modelit të gjithë dumajës bashkisë Belsh është me gjithëmën një rrjetë shumë i përsofë në bërë. Më të gjithë e gjithë nuk shkojnë më shumë të sa 10 km ato që kanë betur që sot bujari që janë të rëndësishme. Janë të rëndësishme që se lidhim... Komplet në jetë të rësërë. Janë të kuaj se konektivitet që nëzirë edhe bujësin në treg, po që edhe lidhë gjërat. Zërëm përmise edhe të shpatin që edhe jo të finë nivelli, e s'ka nevoj për trotuare, po duan thjesht të investime në rrugë. Këtu ne ishim brënda fshatit, edhe ishim të dëduruar që fshatit jepshim një pamje komplet tjetër. Edhe që redit që është atë një matan, edhe që redit që është qutë, të janë lagje shumë të mdhaja, një fshat shumë të madhë, me të në drejta. Dhe pa diskutim që duhet bërë edhe trotuari, duhet bërë edhe ndryqimi, duhet bërë edhe ujqësi, sepse është jetike për i komunitet. Më dhe në këj fshat ka ndryshu 4 ciprisht. Ka dalë tërësisht në dritë, ashtu si që ka dija i ku do vjoj rruga do pësët njërin transformim brënda fshatit, si që këtu. Dhe natyrisht është një model që ne e keme aplikuar edhe një mështë ati ku do shkojmë tani, ku janë bërë edhe trotuarat, edhe kanalizimet, edhe gjithë konektivitetin edhe me fjerin, edhe me Lushnjën, edhe me pjesën tjetër të autostradës.
Më thënë UNAZA dhe gjithë këto akset e tjera ndimse kanë bërë të mundur që të ndryshoj gjithë gjëja. Por, ka drejt edhe kryetarit dhe kryetarin, në duhen edhe këto rrugë të kodrës, sepse, me thëmë drejtën, ka shumë prodhima të Sipër. Ka shumë prodhima të Sipër. Dhe ata njerës e kanë grita të punë vetë. Ne që bëjmë këte lidhen me rrugë normale, ku ata e sesojnë tregu në Lushen, së pastaj për 30-35 minuta, të vresin poshtë. E kam. Dhe sidomos kjo lidhja me Belçin, na kjo mundësin pastaj që ndërtojmë një trekëndish shumë të rëndësishëm, edhe për turizmin. Edhe për turizmin, jo vetëm për bujqësim, po edhe për turizmin. Belç, Berat, Lushin e Tivjak, shkojnë poshtë dhe këthet në një potencial ekonomik shumë të rëndësishëm. Me këto produkte jemi mirë në të fazën? Po, kam pasur çmimin. Në të ndrejën. Edhe prodhimi ka shumë, po edhe çmimi ka qenë shumë mirë. Do të thënë pandemia nuk... Jo. Shatë për njësë shquët për mbjellë me eshit, për mbjellë me bamjëre. Për një viti për eshit. Sport dhe për trend. Kanë të shquët si shatë punëtorë. Në mënyrë të shumë mëllarë, edhe të fyshën të garrët për dhërë të avullit, pa njëzë të intro. Prisht një kudoni e vetë më bëjë një si e këmë në mëllarë. Ka që një marrë shumë. Kjo është që me bujë që është bërë, që ka një... Uniformit të. Si zullodhe, ma si zullodhe, si zullodhe. Po si zullodhe, ma që është fejnë kjekëtë. Si jeni, mirë? Si shkone? Mirë në respektës. Mirë, si jeni? Mirë. Mirë të është ne dhe në Zotit. Në mërë këtë rrugën dritë. Se kam 30 vjetë këtu, balta në gjutë ka qenë. Po kur them jetë është ne dhe në Zotit. Po vetë një gje kam kërkesë. Kam kaq vjetë që vetët e fruta perime në tregë. Edhe ajo rari, me qenë që ishtë pandemi, në bëzë sa me i shkurturë përshme 6 me 8 që të marojnë punë shpejtë shesim edhe mos rrimë kështu si qenit e do më të shkurturë halë halë e këtë njërë sa e duar më të gjatë sa më të shkurturë hajde gjeje ta është gjumë 6 me 8 ta është gjumë 6 me 10 ta është gjumë 10 me 10 varë nga kohë në cilën gjumëllën të vimin dhe daj në ata ishe gjithë kjo që përshkruam. Ja u përmëtu një vitë më përpara, e u vëmë. Tu e minjim shtani, tu ka qenë vetëm balë. Nuk ka egzistuar rruga nga Bullima, nuk ka egzistuar rruga nga Ngurza, nuk ka egzistuar rruga tjetër që të qonë për në fjerë. Kjo është rruga që të qonë për në fjerë. Këtej lidhëm me kalmin e fjerit. Ndërkoj që kjo është rruga e lagjës tjetër. Ta një qitë gjitha lagjët e himshës, që vetëm që kanë përfituar, që kanë bërë me asfalt gjitha, po në kraun tjetër kanë përfituar edhe konjekcionin. Si e lutë? Ka përfitu dhe konjekcionin me fjerin që është te, dalim në kalën fjerë, pra në vërriu në fjerë. Lagja këte është e gjitha shkon dhe në Arginaturë, dhe në Gurza që ishe këte dhe Bubullima që lidhet në autostradën e gjitha. Se nuk ta kohë një gotë? Mirë, mirë. Si është këtë bunët? Mirë, kërën. Me vëshirësit, po... Po të pakëtë në gjithë kjo infrastruktura u bë. Në operë të qavën, shumë mirë. Në të galojnë, më është këtë në të galojnë. Do të galojnë, më e keqëja të galuar, edhe pak. Të galuar, edhe pak. Mirë pak. Përshëndetje. Në shumë që që kemi gjithu dronë në sigur që që kote në të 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 erdhëm, në shruga që të qo për bubullim, në shruga që për qonë fjerë, dhe këta në gjithë ekonomi bujësorë. Dhe në gjithë të fush, në gjithë të fush është bërë edhe rjetin kanalizimeve, rjetin kanaleve vadit, komplet. Kjo është dega Qukasit, që kemi vizitu 2-3 erë, shumë nga kanali madhë që është në punë plajë. Dhe pasta janë gjithë kanalet bujësore që lidhin gjithë pjesën e Sajbegë. Vetëm 3 rrugë janë gjithë njësë që aksesojnë lagjen me gjithë UNAZ-en, njën Kadi Pashaj dhe ajo i që rriti të rriti thash që pra në marsit përfundojnë. Aksesojnë nga bashkijet.
Unan. Lidhjen ekonomike me Unan. Do të thënë gjithë njësia e bukullimës tash është aksesuar me rrugë. Është e lidhur. Nuk ka asnjë fshat që nuk ka lidhjen me rrugë me asfalt. Ndërkohë që është shumë e rëndësishme, ky fshat është një nga fshatet më të mëdhenj të gjithë komunës së Bukullinës. Ka përfituar edhe këtë urbanizimin e të gjitha lagjeve të veta që i kanë. Tani ai që është projekti që ne e kemi fituar nga Jaca, është tregu historik që kemi folur bash. Tregu historik i Bukullinës që fillon punë edhe ai tani në fund fitore. Bëhet edhe tregu që 1123-shi. Dhe bëhet edhe ai treg edhe pastaj nuk kam tangjet më. Faleminderit shumë për gjithë.